Aha, gjatë po, vërës. Që me kanë tiru në gjë stipas për këtë teknika për datares në ministë të vërë të... Me kë stipas për këtë datares në ministë të vërë të fanë gjë orën ki vërë ministë të për këtë e rërcakven. Nisteri teknika kanë së pasarkum në apo o vërë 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 Zajnër e që lësë? Amos vatës e kur zajnë e gërëma, zajnë e gënëma? Që, jërke Amos vështë që më të karakë Amos vatës e në në. Arëk teknika ka në nëmiqëm hingrope, por cënë ka s'kanë kiqëte në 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 lafë. Në nëmiqëm mi qëvë të asë të me kanë së kësana. Ja, das hat mir nachgegeben.